duket që ka një tërheqje të madhe seksuale midis nesh të dysh. A të ka ndodhur ndonjëherë që të vinë në mendje për mua, domethënë të kemi një marrëdhënie seksuale ose thoje këtu ose përputhen ku dush? Ka për një emocionin. Ta marri vetë. Po të kisht, jo, i se koncesh me klejtë, tu se janë 30 pikë puthja dhe unë i dua pikët. I do? Po si kur t'jap dhe përgjigje dhe puthjen. I mërë të tëra, gjitha, 50, sa pikë janë? Po 50 ja japim. 25, sa t'jap dhe unë i gjashtë? Jo, jo, thjesht dhe përgjigjem. Po t'kisha pas dëshirë seksuale me ty dhe t'a kisha thënë. Uff. T'a kisha thënë.